Liderët tanë nuk mund të mohojnë faktin se edhe teknologjia ma e re nuk mund t'i eliminojnë dotësit ma damshëm që lirohen nga djegja e qymyrit. Kosova ka potencial për prodhimin e energjisë, nga burimet e ripërtritshme dhe të qëndrushme, për shtetin një të ardhme me energjit pastër, për të mirën e fëmijëve tanë.